të rinjt nuk i zhidhin gjërat vetë si pas më të vjetërve, më Migena, apo më të vjetërit nuk duan t'i lënë të rinjt t'i zhidhin gjërat e tyre vetë se thonë nga bonë. Ti more shumbullin e, po themi, Amerikës, ku një i rinjë, bush moshën dhe të me vjetë, shkon, i siguron vetë të ardhurat për të vazhdojë universitetin, edhe nëse familja i ka mundësit që të ambullojë universitetin. Ndërsa këtu në Shqipëri, nëse një student do shkoj do marrë një kredi dhe familia i ka mundësit, mami apo babi ti do jenë po si do marrë kreditin e ta ambullojmë ne shkollën. Dhe më thënë, edhe janë mësuar kështu që kur janë të vejgjil dhe pas taj kur vjen puna, thonë nuk i zhjithin të, të gjërat vetë, po ndërko nuk i kanë lënë vetë që ti zhjithin gjërat vetë. Uh, Unë besoj këtë në strukturën familjare të, të vendit tonë sigurisht që lirit që një i rrit duhet të marrë përgjësisht në familje i merë me sakrific. Pra, Uh, vendimet që merë qoftë për shkollë, ka shumë të rinë të cilët i marin uh, vendime që nuk shkojnë me uh, ato të familje, so qaj ka programuar familja, vendimet për të mbajtur rogën e par vetë, fjala vjenë shumë e vështirë mërënda një familje uh, shqiptare, përgjësisht të rinë të cilët e marin rogën e par, shkojnë e merë mbretë babaj dhe pilon të tajapë kur të kur të është atë një përgjeqësën, këto janë, këto janë, këto janë liri të cila ti duhet të fitosh me shumë sakrificës brënda familjeve dhe sigurisht me një loj tensioni edhe me një loj uh, uh, vetbesimi që ti duhet të regosh familjes që mund t'ja dalësh edhe, edhe ti bësh bëshvet, këshu që Uh, sigurisht që 65 vjeqarë, tani ne kemi situata ku uh, fëmijët i rëndojnë edhe pensionit të prindrëve. Në ka fëmijë sot që jetojnë me, me, me pension e prindrëve dhe 65 vjeqarë të shkret një situatë ku këtu punësimi po e pra, shtizit i nërshëm. Po pra, i, po, po, po 65 vjeqarë e ka mbajtur uh, gjithë jetën atë fëmijën e vetë dhe nuk i ka thonë në mbushet 18 të mëve i mamit apo i babit? Po, hajde po, tani po, dhe qaj një jetë. Kjo është një gabim tjere. Ne duhet kalojme mes proceses edukuese që sistemet të cilat kemi zgjedhur ta imponojmë. Pra ne kemi zgjedhur një sistem demokratik të hapur me tendenza për të integruar me vëndet të tira, që që dhe familje tona duhet të kuptojnë që ka një realitet të ri të fillojnë, të bëjnë të, të, të përgjeshëm fëmijën e tyre, pavarësisht se nuk mendojnë këshu. Dhe në gjithmonë, prindë do të shikoj fëmijë fëmijën e vetë, po edukimi financiar, edukimi vendimarës, do duhet të filoj shumë herët në familje qiptare, dhe ka shumë familje që nuk e realizojnë kur këtë proces, pa ka shumë fëmijë që që nëndrojnë brënda vendimarje së prinderve të tyre, dhe i sa prindit e tyre si tu ashtë nëndrojnë jetë, edhe sigurisht të nuk po flasë për respektin edhe për kujdesin që duhet të tregojmë ndaj kshilave dhe sugjerimeve të prinderve, ajo është unë Un jam, uh, jo, jam në këtë aspekt, në këtë aspekt të saj që të jam... Ne kishim sondajin e kaluar, javën e kaluar që kërësisht të rinjë, grupë mosha 18-24, me ndonin që më të vjetërve në shumicë, në 90% u duhet dëgjuar fjalla. Kështë që, që kjo, është, kjo, është, kjo, është kjo është... Të qështë realisht, e kemi zidur, të rinjë të respektojnë të vjetërit, të vjetërit nuk i edukojnë po, të, të, të vjetrit tani tani jemi në këtë situatë ku të vjetrit basi e kanë akumuluar respektin e të rinjve dhe kanë fituar sensibilitetin e të rinjve që do i dëgjojnë atëherë këta, këta duhet të kuptojnë që ardhi një ka moment që të fillojnë edhe të shpërndajnë ca liri edhe të fillojnë edhe të testojnë. Uh, sot është e të për shumull që një prindi cili është uh, ka qenë një burokrat i kohës uh, diktaturës apo një burokrat i sotëm të digjojnë në familje që një femija e ti do bëjnë një iniciativë të lire do apë një biznes. Dhe shpotuaj në kushtet e, e, e traumës që që të duhet ty me biznes, uh, ti gjithë një punë, shko aty, me një rogë, mosap një për se të vinë të atimet, uh, kujdes se lokal do të vinë, uh, ne kemi këtë loj situatet të rashguar, ku prindri duan të imbajnë fëmijit e tyre brënda një zonë konforti, që të mos kenë as një risk, por uh, ata duhet kuptojnë që realiteti dhe sistemi uh, social dhe ka ndryshuar, nuk është ka, një ka, ka ndryshuar dhe do duhet i përgatisin të rinjt herë të avon për këtë loj realiteti. Uh, Grafiku i radhës është, Gjenerata rrëthë një zetave, sot është e gatshme të bëj sakrifica për punën dhe familjen. Dakort janë vetëm 37.2%, jo dhe janë 24.1% dhe ata që mbizotrojnë këtu janë ata që nuk kanë një mendim, janë neutral, 21.4%. Nëse e shohim si pas grupë moshave, sërisht paka shumë ka të një të mpamje grafiku, generatar e të një zetave, sot është e gachme të bëjë sakrifica për punën dhe familjen, dhe janë në pjesën më të madhe 18-24 vjeqarët dhe me rritjen e moshës ullet besu shmëria, apo da që gjenerata rrethë një zetave është e gachme të besa krefica për punën dhe familjen. Edhe ne, këtu migen jemi të konceptet të ndryshme për po, sakrificën, po, kam përshtypja. Uh, ne jemi me fatë dhe uh, jashtë zakonisht uh, situashtë privilegjuar që rinia jonë, pra uh, ata të cilët janë pjotër, 20 vjeqarët të cilën janë pjotër për një seri problematikash, kanë uh, një vetbesim të lartë. Dhe vetbesimi sigurisht që është një premis shumë e mirë për t'ja dalë kjo loj gjenerate. Sigurisht që pasaj vjene dhe ullet kur bëhet fjalë e, të shfarë me ndojnë brezat e dirë. Tani, për shumë, në, në aspektin e familjeve, kur diskutojnë për sakrificë, a janë të gatshëm të sakrifikojnë 20 vjeqarë dhe sotëm, e, unë do marrë vetëm komponentin e divorcit. Për shumë, për një 65 vjeqarë, nëse nuk shkoje me bashkëshorten bashk e dojë, dhe Mardenja kishte mjash problematika, sakrificisht e ti të, të mos divorcoheshe pra të jetoje e brënda, dhe më thënë, gruaja duhet të duron të uh, problematikat brënda familjes, ose dhunë ndaj burit, ose shtypje ndaj familjes, për të mbajtur familjen e po, bashkuar dhe sakrifi... të mos, ja vetëm të ambaroj po. uh, argumenti. Ndërkohë që sot, për një 20 vjeqar, uh, të divorcoesh është sakrifica që ti duhet bërë për të pasur një një jetë më të lundur. Pra ti duhet kuptuar që kur një mardhenje nuk funksionon edhe kur ketë probleme jashtë zakonisht uh, në karakteriale edhe dhune në familje, sakrificës ti të marrësh hapin për të divorcuar, kurse një gjenerat më parë, ose e gjyshërve tanë, sakrificës ishte të mos divorcuashe. Kështu që uh, unë besoj që prandaj edhe grafikat janë të përmbysura, sepse ajo që konsiderohi sakrificës uh, një gjenerat tjetër, sot është e kunder të sakrificës. Po sakrificës, besoj uh, konceptën dyshën për sakrificën, kanë edhe për krimin e familjes. Për shumë bëllë, shumë shpesh të rinë, sot, ndeshen me presionin që duhet kryesh familje, duhet martohesh, duhet sakrifikosh, që të kesh një jetë të lumëtur më vonë, ndërsa të rinët, se kuptojnë të gjërë, si duhet të sakrifikojnë që të kem një si duhet të sakrifikojnë që të martohanë. E përtejtë është, uh, ka figuar gendik ju presionit e ju apakova. Dhe, dhe, dhe tashmë, jeta urbane uh, në vëndin tonë, sigurisht që disa gjëra i ka përmbysur, edhe për të kriuar uh, familje, sigurisht që një gjenerat më përpara, ti duhet të uh, kalojën mes uh, sakrificash thënë epope, më thënë hal pas hali për të takuar, për të takuar prindri, për të kryar një familje, për gjetur shpi, nërkoj që këtu ta ne jemi, kemi të bëjmë me, me një jetë më të relaksuar. Në po, dhe nga të që të rinjë të të nuk martohen, prindrit me ndonjë që të rinjë nuk duan të sakrifikojnë për familjen, se duan që të rinjë gjithë kohës rehatë. Dhe A... nuk duan të sakrifikojnë për A, të rinjë një familje. Dhe kjo është me, me risk, po gjithës e si janë në procese, procese edukimis, edhe unë nuk me ndoj që ne duhet zjedhim uh, një ruk të thjesht në kuptim. Gjithsesi, si, uh, kriimi mardhënjeve dhe edhe informacioni ri është sakrificë në i farë far mënyre. Më edhe ne edhe kur bijem në përparë në një informacioni të ri, prap fillojme edhe se, se bluajmë në një mënyrë uh, pas sakrific. Kështu që në thelbë, unë mendoj që uh, edhe të rinë të sotëm sakrifikojnë jashtakonisht për kryuar një familje, për të bashketuar, uh, për të logaritur që, ato që i ratë edhe për të logaritur kastet e kredive dhe duhet kënë një fëmija apo duhet kënë dy fëmija, kështë që sigurisht konë ma sakrificave, po kur të delë për para, pasaj gjyshja, që të thotë unë nga mërë 5 fëmija, e kështë të ti kisha më <laughs> dha, këtu pa takse shfare dhe ti nuk ke qatua në këta aspekt, dhe ti e kuptuar që sakrifica që, që, që gjyshja jote ka bërë ka qënë epike, në kuptimin e, e kalonë kalon shumë në mitike si, si, si fenomen, por unë mendoj që Uh, gjithës si të rinjë dhe sotëm uh, e kanë sensin e, e sakrificës për familjen, e kanë edhe sensin e sakrificës për punës, adat duhet të shikosh që shkojnë edhe, edhe në punë të vështira, shkojnë, punojnë edhe kur janë student, gjithë që nuk e kemi pasur. Brezim ka qenë shumë i pakët, edhe si në, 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 mm -hmm. në degën time, shumë pak punonin gjatë gjat, gjat, shkurt këto përgjigjet e fundit sakrific, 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 e asot në në për ish, se kemi sakrificë së shkretë kundër ta thot për brisin e ri, është sakrificë të mos martohesh, duke patur parasysh që kushtet nuk janë dhaj të favorshme, edhe kemi par që martesat në mosht të hershme, sidomos në vitet e fundit, pra që nuk i kemi këto parametre që të mund të imbajnë këto uh, uh, mardhënje në ndoshta edhe me detyrim, me dityrim, do, të nështë patriarkalizmi, kanoni, uh, religioni e tjerë, Dhe kemi kuptuar, du me thënë që pas viteve në për mardin e pluralizmit, martesat në moshtë e hershme, apo të detyruar, apo martesat me shkuesti, nuk për funksionojnë. Dhe në momentin që nuk për funksionojnë, besoj që sakrificës është të mos martohesh, të presësh, të uh, pr uh, arrishmë një rritje profesionale uh, dhe pushe uh, të, të tjera ekonomike. Shumë, <laughs> uh, <laughs> <filuar> kus, <laughs> brezi, <laughs> më kënë di ke filluar fletë si kjo brezi. Unë kam kapur <laughs> për brezi ku jam martuar kam <laughs> dhe për E kam dhe, unë da një kam filluar, kam ka <laughs> për pozicionet uh, uh, të tjera, po